Përshëndesim hoxhallarët, ton të nderuar, me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu i shpërbleft, që u kanë përgjigjur ftesës son, Allahu i nderoft. Një të nkoj përshëndesim edhe vëllezrit ton që cilët kanë gjetur kohë dhe ju kanë përgjigjur ftesës, për shkak se është dita e punës sot, kështu që Allahu i shpërbleft dhe ju azavancoft me khajr në dunjë dhe ahiret. Amin. Allahu mos e lash me gjliset pa ulema dhe djetar. Për shkak se zbukurimi me gjliseve, Allahu Gjelle Gjelalu apo këtë tokë ka zbukuruar me ulema dhe djetar. Ashtu që ka zbukuruar qelin me yje. Dhe yjet ashtu që ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerim në shumë ajete, se i ka kryuar yjet për orientimin e njerëzve. Dhe i ka kryuar në ndy, ka kryuar yjet për mi gjujt shejtanët, edhe i ka krijuar yjet për zbukurimin e qiejve, e qiejit. Kështu që Allahu Azza wa Jall, kur ka thonë për ulemat, i ka krasuar me yjet, dhe të njëjtin rol pëthuaj se e luin edhe dietarët në tokë. Pra është, dietarët janë orientimi i njerëzve, pa te njerëzit janë në arsirë, dhe pa busol nuk din ka shkojnë. Kjo është nimet i maj madhë që ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, wa ka dhënë këti umetit Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Të njëjtën kohë i gjuajnë edhe shejtanët. Armiqtë më të mëdhaj pas pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam janë dietarët shejtanit. Dhe zbukurim i tokës dhe zbukurim i qiell i mexhlisit, Allahu i shpërbleft, Allahu i ruajt për kohën cilët kanë nda dhe për udhëtimin të cilin e kanë bën prej atje. Ne pa humbur kohë, inshallah, do të bëjmë edhe prezentimin e hoxhallarëve të nderuar, Allahu i ruajt. Kemi hoxhën Ekrem Abdiu nga Mitrovica. Kemi hoxhën e nderuar Bekir Halimin nga Shkupi dhe hoxha tjetër Ferit Selimin nga Shkupi, Allahu i ruajt, Allahu i shpërbleft. Pa humbur kohë, inshallah, me padurim ne, mendi se presim të ndëgjojmë diçka nga fjala e Allahut Xhelle Xhelaluhu. Dhe tash i afroj mikrofonin hoxhës së nderuar Ekrem Abdiu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhruar, përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për familjen dhe shokët e tij dhe të gjithat ata cilët me mirësi pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, po filloj për vëllezër tëm Shefikut. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Selamu alejkum wa rahmetullahi. Për mua është një knatësi e veçantë që ndodhem sonte këtu, për arsye se atmosfera mbi të gjitha është ajo e cila e bën njeriu të ndihet mirë edhe komod në kësi takime dhe në kësi tubime. E si të mos ndihet mirë njeri kur përreth vetës i ka vllaznit e vetë të cilët i don edhe me të cilët ndihet mirë në shoqëri me ta. I ka para vetës dhe përreth vetës njerëzit të cilët vetëm me i pa i akujtojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, ndërsa e dim se ata të cilët të akujtojnë Allahun, qoftë edhe vetëm me pamjen e tyne, ata janë evlija të Allahut, ata janë të dashur të Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa është knasësi, aqë është edhe përgjithësi, për arsye se ju, po them ju, që ka sjeni të ullën në karika, sigurisht pritni shumë prej neve, prej meje, po sa qërisht, e jam shumë i bindu se sante kom ju shgënjy. Ndërsa është përgjithësi prap e dyfisht, të i pas parasysh këta vlazën që i kom ka ona ime e djathtë, hoxhallarët e njohër, Sheikh Bekirin edhe Sheikh Feridin, e që unë me qëllim u ula këtu afër Shefikut që me foli i pari. Për arsye se ato që e tham unë, nëse këta e kam pasë plan me e thonë, din me thonë diçka tjetër, ndërsa me e pas thonë Mulla Bekiri ose Mulla Feride, ato që ka unë e kam pasë në plan, ndoshta isha hutua dhe kësha thonë hajtë nëse keni ndonjë pyetje se zdi qka mi u kalzu. Si do që tjetë, unë dëshiroja sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall
me folë për një temë me cilën ne, për një problematik, me cilën ne përballemi çdo ditë në jetën tonë. Edhe ndër më shpeshti që çajo gjendje ose çajo situatë shkakton tek ne shfaqjen e pikave të dobta. E që jo rallë, edhe nuk dim me e menaxhu atë gjendje, e si pasojë asaj bëjmë gabime në vend se të fitojmë shumë. Do thonë, ndodhë situata, mundësia dhe oferta është me fitu shumë mirë, por nuk din me u gjindë edhe në vend se me fitu njeri u humbë. Fjala është për atë që ne e quajmë zemrimi ose hidhërimi për hir të Allahut. Është prej veprave të mira edhe shumë fisnike që njeriu me u hidhëru për hir të Allahut. Zemrimi për hir të Allahut është mos pajtimi yt me të keqen. Të keqja që ndodhë për rreth teje, kur të bën ty të ndihesh jo komod, të ndihesh i shqetësum, të mundosh të ndërmarësh diçka, s'pari për ta shprehë revoltën dhe pakënaqësin tonë me të keqen, e dyta, edhe për të mujtë me ndryshu atë, që kjo është ajo që quhet zemrim për hir të Allahut, edhe që kjo është ajo të cilën Allahu e çmon shumë pa dyshim, dhe njeriu nëpërmjet kësaj është në gjendje të fitojë shumë. Muslimi rahimahullah shënon në sahihun e tij nga transmetimi i Aishës radhiyallahu ta'ala anha, e cila thot: ma daraba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi khadiman wala imra'atan wala waladan qat. Pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam kur në jetën e tij nuk ka rreh, nuk ka godit me dorën e tij as shërbëtor, as grua, as fëmijë. Kjo nuk do të thotë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk është hidhëru. Mirë po, nuk ka godit. Po sasërisht nuk i ka godit ata të cilët çdo kush mundet me i rreh. Çdo kush mundet me çun dorën ta. Shërbëtorët edhe sklevrit që kanë qenë kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ata vetëm që është ditë se janë insan, përndryshe trajtimin nuk e kanë pas trajtimin njerëzor, nuk janë konsideruar si njerëz. Edhe gratë nuk kanë pas të drejta në atë kohë të hershme, ashtu sikur se nuk kanë të drejta të mjaftueshme as sot, përveç se në hijen e islamit. Edhe fëmijët kanë qenë krijesa të dobta dhe kësisoj të gjitha këto kategori kanë qenë të dobta dhe kushdo që do të dëshironte të bante ndonjë agresion ndaj tyre e kishte shumë të lehtë, madje edhe pa pasoja. Në rastet këtilla, ai i cili ruhet, ai i cili kursehet, ndalet, përmbahet prej agresioneve të kësaj natyre, ai është burr. Do thon burr është ai i cili nuk e rreh gruan, e jo ai i cili e rreh gruan. Çto duhet ta kuptojmë? Bile unë një ditë si në shaka e kom thon, ai njeriu i cili nuk e rreh gruaja vet nuk është burr. Këto shlyne prej kamerave. Po duhet të them, ai njeriu i cili e rreh gruan nuk është burr. Pse? Për arsye se për me konë burë edhe për me e pasë e shka është burënia, modeli shëmbëlltyra e burënis, yrneku është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa po e shojmë sa e kur së pas ka që dorë në krijesa të dobta. Pastaj vazhdojnë Aishja radiallahu ta'ala anha, thotë wa ma nile minhu fe jenë tëkimu li nefsihi illa en të ntehike illa en të ntehe ke hurumatullah fe jenë të kimu lidharik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam madje nuk është hidhru dhe nuk ka reagu edhe atëherë kur njerëzit e kanë ofendu, e kanë nënshmu, janë sjell keq me te. Pastaj mund t'i ketë ardhë mundësia që me u hakmar, me i thonë dikujt, a ti e a i cili para një javë më ke shah ose më ke bo kështu ose më ke bo zullum, kur nuk e ka shfrytzu rastin që me u hakmar për vetën e ti. Për çka është hakmar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Është hakmar, thot vetëm, atëherë kur e ka pa se po shkilen kufit e Allahut subhanahu wa taala. Shenjtrit e Allahut po në përkombën. Ato që Allahu e ka kufizu, e ka caktu, ato që ka urdhrua dhe ka ndalu, njerëzit kur janë sjell me neglijencë ndaj asaj, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka reagu, dhe kjo ka qenë zemrimi i ti për hir të Allahut të madhruar azza wa jall.
praktikisht i kemi rastet edhe shembujt se si është hidhrua dhe si është zemru pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Madje i kemi të përshkruara edhe detajet. Ju shka jeni që të ullun, hec një ma që kënej e lironi pak vend për vlaznit që ka povinu, mas të... Edhe pak. Rastet kur është hidhru, edhe si është hidhru, madje edhe si është duk, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, qëfar gjeste ka bo dhe qëfar fjall ka fol, kur e ka kaplu zemrimi. Njëherë, ka ndodhë një vjedhje në Medina. Dhe është dasht, për arsye se është kap hajni, është dasht me u marë masat në dëshkuse ndaj ati personi cili ka vjedhë. Për fata e ka qenë një fema, prej një fisi me shumë autoritet. Dhe ata e kanë trajtu këtë punë si marë dhe shumë marë. Dikush në afërsin të ndë me e bo një vej për të keqe, marë është, turp është. Por, ka qenë pak ma e rëndë se asaj vjedhë se është dashtë me ja këput dorën, e tani ajo marë ishë bo e dukshme për gjithmonë. Dhe ata tash kanë mëndu qysh me e gjithë një rrugdalje, mos me ndodhë ekzekutimi. Jo për diçka tjetër, jo se e kanë kundërshtu caktimin e Allahut ose dispozitën e ti mirë, po vetëm për shkak se e kanë di vetën shumë turpnum prej ative prime. Dhe kanë me e qutë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë zgjedh Usame ibn Zejdin, radhiallahu anhuma. Usame ka qenë djali i Zejdit, njëriut të cilin të stefërmi e ka dashtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka pas për para sklav, robe ka pas, pastaj e ka liru, pastaj ka ardhë baba i vetë me marë. Ky ka zgjedhë, jo, ka thonë, s'du me ardhë me ty babë, se du me najtë me këtë njeri cilin e kam ma shumë se babë. Edhe i cili kujdesit për mu ma shumë se zaj kujdesti, ose ma shumë se kujdesit gjdo prind për fëmijën e vetë. E ky ka qenë pastaj djali i ti që edhe këte e ka dashë shumë, po saqërisht kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mbet pa atë dashurin e vetë Zejdin, i cili është vranë një nga betejat e islamit. Dhe kanë thonë ata, nuk mundëm me gjetë njeri më të mirë për mja dërgu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se sa Usama. Edhe Usama ka qenë djali i ri, me një jetë të mirë ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, megjithatë kur ka ardhur i ka treguar se çfarë është porosia e tij, çfarë është mesazhi i cili na e përcjell për aty njerëzve, i dërguari sallallahu alaihi wasallam është hidhnu shumë. Edhe përveç që është hidhnu, e ka shpreh zemrimin e vet, nuk e ka përmbajt se ne nganjëherë zemrohemi ose hidhrohemi me diçka, mirë po e përmbajmë zemrimin ton për shkak të mirësjelljes. Dhe përmbajtja e zemrimit të rëndomt, që s'ka të bëjë me fe, është prapë pe virtyteve. Wal kadhimin al-ghayb, thot Allah azza wa jall për të devotshmit, ata të cilët e përmbajnë ose e shtypin zemrimin e tyre. Mirë po në rast se zemrimi është i arsyeshëm, dhe ai i cili ka gabu, duhet me e kuptu se ka gabu, atë në këtë rast prap bëhet fisnike që njeriu me e shpreh mlefin e tij dhe zemrimin e tij ashtu sikur se ka e shpreh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur i ka thonë Usamës me fjalët e tashfa'u fi haddin min hududillah, ti ke ardh me lyp ndërmjetësim, ti ke ardh me lyp largim prej aplikimit të një dispozite prej dispozitave të Allahut. Çka është fjalia që ja ka thonë i dërguari Allahut Usames? Mirë, po kjo fjali ka në vetë shumë kuptime. Sikur me i thonë, qysh s'po të vjen mare, a jetu e dit ti? A ke logik ti? A e din ti çka jetu kërku prej meje? Dhe Usamja sigurisht se e kanë di vetën shumë keq, e pastaj ja u ka kthy porosin, ja u ka kthy mesazhin atyne njerëzve, ka thonë, wejmullahi, leo enne Fatimete binte Muhammedin sërakat, le kataa Muhammedun jedeha. Pasha Allahun, thuj atyne njerëzve. Ajo femra e atifisit, Benu Mahzum, e ka pas emnin Fatime. Ka thonë, jo Fatimja e juj, Fatimja e jem, me pas vjedh, unë ja kësha këfut dorën. Pse? Për arsye se kur është në pyetje e vërteta edhe kur janë në pyetje parimet, aty nuk ka kompromis. Nuk ka kompromis në ato që Allahu nuk kalon hapsir me u bo kompromis. Sidoqoftë tjetë, ky ishte shembulli i zemrimit të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Edhe raste tjera, ka kur i dërguari sallallahu aleyhi vesellem ka shpreh zemrimin e tij me qehre, pa pas nevoj me folë. Sikur se është rasti kur ka hy në dhomën e Aishës radhiallahu anha dhe e ka pa ati një loj perde, me disa vizatime gjalesave,
dhe Aisha radiallahu anha thot I shkoj synit e ajo perde dhe për njerë ju prish qehreja unë thot me njerë e kuptova dhe I thash nëse e ke përsta ja po e largojnë momentin që e largova thot u përmjësu disponimi I ti edhe raste e raste tjera kur I dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka shpreh zemrimin e ti dhe I ka qenë gjithë një zemrim pozitiv zemrimi edhe hidhrimi tash po mundohem me e trajtu nga një aspekt pak ma I afërt me neve zemrimi edhe hidhrimi është një epsh është një ndjenjë ose një instinkt me cilin lindë njeriu edhe I cili nëse mbahet nën kontrol është pozitiv edhe jo vetëm që është I dobishëm për bëhet I domosdoshëm për me mbijetu për shembull një njeri I cili sulmohet prej dikujt duhet me e pas instinktin e zemrimit për me mujt me ndërmar hapa edhe me umbrojt prej ati sulmi për ndryshe nëse nuk zemrohet njeri qysh ka me e largu armikon ose qysh ka me umbrojt prej armiqësis por sikur edhe epshet tjera andjet për ushqim, për pije, për marrëdhënie intime. Edhe ato janë të domosdoshme për me mbijetu. Mirë po nëse shfrenohen, nëse ulshohet freni, atëherë ato bëhen të dëmshme. Nga se edhe shumica e krimeve bëhet për shkak të njëjtave instinkte. Kjo do me thonë se njeriu duhet të zemrohet për hir të Allahut. Muslimani duhet të zemrohet për hir të Allahut. Kur e shese po shkelen dispozitat e Allahut. Kur e shese nuk po respektohen, nuk po kryen farzet, nuk po respektohen haramet, nuk po bëhet diçka me çka është I kënaqur Allahu subhanahu wa taala dhe zemrimi I tij duhet të shprehet me mas. Deri në atë mas sa ti me e shfaqsu veten tënde, do të thonë me u shkarku prej përgjegjësisë. Edhe deri në atë masa ai me cilin ke punë me e kuptu se me të vërtet je I pakënaqur edhe ai me u ndal edhe me mendu çka e shkaktoi këtë pakënaqësi te ky njeri. Nëse çdo dy faktor shtoja kësaj edhe faktorin ose elementin e seriozitetit të situatës, nëse çdo nuk respektohen atëherë zemrimi mundet me qenë I pavend. Si I pavend? Po e marr shembullin e atyne dy që I ka përshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy personave, dy njerëzve prej Benu Israilve kanë qenë të afërt në dërmjet vete, në raportet mira por dalimin mes tyne ka qenë se njëni prej tyne ka qenë shumë I devotshëm ajë tjetri ka qenë gjunaqar njëni I përpikt, ajë tjetri I shfrenu edhe ky I devotshmi, ky muslimani në vazhdimësi ja ka të rjekë vërejtjen ati I cili ka bot gjunahe dhe e ka këshilu. Mos e bën këto, qyre jetë duke e lon një farz, hajde bën e këtu, hajde kryje këto, hajde kështu, hajde kështu, gjithë një me të mira, gjithë një me dashamirësi. Por, një dit, ai, sikur edhe shumica e gjunaqarëve me cilët ne kontaktojmë edhe komunikojmë njëtën tonë të përditshme, me një fjalë, du të me e kuptu se atyne, ata që janë më largë rrugës e Allahut fuqiplotë, që ne ka njëherë kemi zakon me ju thonë gjahila. Unë e kur thotë dikush valla kesh me një gjahil, unë e pyes me njëherë e ti qka ke në atë pozit, aj gjahil, e ti qka alim. Dhe më thonë, po, ata që I konsiderojmë ne pak ma largë udhëzimet, në një farë mënyre, na prapë duhet me konsideru se, deri sa janë qashtu, aty në u tolerohen do gabimet, cilat neve nuk na tolerohen. Edhe nuk ban me leju në asë një mënyrë që veprimet tona, që ofshin ato edhe reakcione. Me qenë të barabarta me veprimet e tyne. Që shembullin konkret. Ky për ditë po e këshillon atë shokun e vetë. Edhe po e lutë. Me shumë dashamirësi, me shumë kujdes. Me gjithë atë, një ditë ai po I thotë, në ke lodhë, ty Allahut ka dërgu kujdestar për mu, ti mos je njëriu I cili je përgjegjës për mu, edhe ti do të shkrush raport para Allahut për mu, Me një fjalë, sigur kemi zakon ne me I thonë dikujt, hiq më qafë se te prove. Edhe ai, kjo padyshim se është një veprim I pamatën, edhe I keqë se njëri po ta donë të mirën, e ti po e refuzon në këtë formë, padyshim se është e pamatën, edhe e pagëllendun. Me gjithë atë, pra të them, ai është gjahil, ai është largë prej udhëzimet, edhe ati I tolerohet, ose I justifikohet një gjahë e cila për ty nuk është e njerë. Edhe kjo në këtë rast është provoku dhe reakcioni I ti ka qenë
ka qenë fatal për te. Fatal për këtë njeriu e mirë deri në këtë moment. Pse? Se në gjendje të hidhrimit dhe të nervozës, edhe në gjendje, unë e thashë në fillim, nëse e keni mbajtë mend, dhe shumë e rëndësishme, hidhrimi i qëtë në shesh pikat tona të dobta. Për arsye se a e keni pa një njeri cilin ti e nje. Thu, masha Allah, i sjellshëm, i butë, i mirë. Gjithë një i zgjedh fjalet me kujdes. I njëti njeri, me e pa ti në gjendje të hidhrimit dhe të zemrimit të malë të zhgënjen. Pse? Se thu, ku, qka po dikja i me sha, qka po dikja i me fliq, qka po folkja i, Allahu hajre baft. Ashtë realitet që kërë. Ashtë realitet asë ashtë? Realitet ashtë. Pse ashtë realitet? Për arsye se zemrimi edhe mlefi është gjendje e dobësis. Edhe aty njëri e humbë kontrole. Dhe më thëmë pikat e dobë të dalin në shesh. Mirë po, këtu tani nevojitet ajo aftësia për ta menaxhu gjendjen e zemrimit edhe për ta kontrolu atë. Për mos me elon një pun të hajrit që e ke nisë. Edhe e ke pru gati deri në fund për pak qaste me u prish krej. Edhe kënë gjendje të zemrimit i dolin shesh pikat e ti dobta, nuk ishte në gjendje me menaxhu zemrimin e vetë dhe a dini që ka tha? Tha vallahi ty, Allahu nuk ka me t'i falë gjunahet. Edhe na e thojmë qëto ka njëherë. Na shta se thojmë qështu me qëtë formulim, mirë po përmbajtja, materia, është e prafërt. Pse na dim me thonë, ti e qafir. Për shembo. Po njëjtë është, me i thonë ti e qafir, është Allahu shqonë gjenet, po të shqonë gjenet. Ose i themi Allahu që ka të roft, ose i themi kështu, ose i themi ashtu. Do më thonë këtoja, po them, formulimin do shta dalon, përmbajtja është e njëjtë. A më pasoja, hajde ti marim tash pasoja. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndodh dita e gjykimit. Edhe ata dy njerëz dalin para Allahut azza wa jall, edhe Allahu tash i merr në pyetje këta, mu për këtë kontekst. Edhe i thot ati që ka thonë ty, vallahi Allahu s'ka me t'i falë gjunahet. Thot ti, robi jam, a e ke lexu Lauhul Mahfudhin, atë pllakën e mbrojtur ku janë këto shënimet, database-in. A ke lexu atje dhe e ke pa që një me unë e s'kom ja falë këti gjunajat? Jo, thotë se kom lexu. Mirë. A ke pas kompetenca ti me më pengu mu më ja falë gjunajat ose me më detyru me e qunë gjenem? Jo, si kom pas. Pse me folë në mërtime? Këti po ja falë gjunajat nërsa ty po të qojnë gjenem. Shë qoni pasojat të lazë të një vepre e cila ka qenë relativisht e gjatë edhe e cila ka qenë e mirë edhe shumë fisnike. Të një zemrimi i cili ka mujt vetëm me u pas gëltit, me u pas përbi a i njeriu, kish mujt me fitu shumë, mirë por në moment nuk diti me menaxhu zemrimin edhe shkatroj çdo gjë. Tash, kjo që e përmendi Mulla Feridi që e dha shembullin, mendoj se është shumë e qartë për çdo njërin prej neve. Po është e qartë edhe për sjelljen tonë, për gjona halama të vogla se sa me i thonë dikujt qafirë. Për gjona edhe për sjellje tona të cilat ne i kemi në familjet tona, hala pa dalë jashtë shtëpis. Na kemi qef me na u falë babalarte, me na u falë nanat e vlaznit e motrat e... Edhe atë dëshirë ka njerë nuk dim me e menaxhu. Edhe pse ata s'falen, ose pse ndonjoni prej ty në pinë alkohol, ose pse bojnë kështu, e kemi një mlef. Mirë po edhe atë mlef nuk dim me e menaxhu. E kam pas dizhu një herë mati një tregim për një djaloshtri i cili me të ndigju me një derës apo dy, ka shku në shpe dhe këtë shishet, ja ka thuj babës vetë. Një tjetër e kështë kapë televizorin, me njerë. Entuziasm, shumë i mirë ashtë, mirë pa entuziasmi i cili nuk kanalizohet me urtësi, mundët me qenë fatal. Dhe, ka orë baba, kush e ka bo këtë halakam, valla filoni, e djalit 6-17 vjetë, po, thuprën, a rypin, a diçka, e bam, a i kesh një dersin për Bilalin, radiallat, thëke, ehad. Ashtë një gjatë cilën njëri ka njerë e ban, edhe i do këtë vetja se u bo si Bilalin, radiallat, ose u bo si Omer ibn al-Khattabi, ose alama shumë u bo si Ibrahimi, a.s. që është ka shku edhe i ka thuj ato statujat e aty në mushrikve. Unë mendoj të ndërmë vlazën se dhe resa kemi të bojmë me njerëz që
nëse na hjekim dorë pe tyne. Po flas konkretisht për familjet tona dhe për rrethin ton në cilin ne sillemi dhe çarkullojmë. Por derisa kemi të bëjmë me njerëz, armëria e cilëve në ato çka shohim na si njerëz, varet prej neve. Do thon baba jot, nona jote, vllaznit, motrat, prej teje varet a kanë me udhëzu apo jo. Edhe un jam shumë i bindur, këto shpesh ja u tham vllaznive në Kosovë. Nëse ti në familjen tënde jep shembull të keq, edhe ish kput lidhje, edhe thu baba s'po falet, nona s'po falet, knej mu po m'pengojnë, tjetranon nga njerë din me baj gare me din, një me kur ti nish këto, krejt këto janë, për me allon ka një etiket të kufrit. Mirë po, mikëshyrja, a ka dhe pengesa, a ka dhe arsujetime, edhe mas kolajt është me i thonë, valla bab, po vjen shumë kesh, diri stash kesh djali jote dhe ti ke baba ja, për shkak se imi konë musliman, për sotit ti e qafir, unë jam musliman. Edhe as ti së më trashegon mu nëse unë vdes para teje, as unë e ty nëse ti vdes para meje, edhe s'kam më kur farë obligime të respektit të fëmijës ndaj prindit. Unë ju them ka njëherë vlasnive, më falni, po vjen shumë keq, edhe jemi në xhami, edhe janë hoxhallarët këtu afër meje, po edhe për shkak të respektit ndaj juve. Shumë lehtë është me e çu babën në rrotë samës. Shumë kollaj. Pse? Për arsye se shejtani e shtin me e bo një veprim të këtil, pas cilit këtë ta shtot unë e jam rrata. Ska ma obligim, thot baba, që djali jam, shko deri, shtu shko blimi do ilaqe, si e baba jam ma. Që hajde këtu se kam nevoj, si jam djali jetë, që kështu, që ashtu. Mirë, po qka është ma? Qka është ma e mirë se kjo? Ma e mirë se kjo është që na me usiel mirë me ata njerës. Edhe nëse na bohemi shkaktar, na ishkëputim raportet tona me rrethin ton, na përves tjerash do të bëhemi sebeb që ata me u iritu prej islamit, sa që nëse shkon vllai jem te familja jem me i thirr në islam, ata s'kan me e pranu, kan me i thon hop, se na e patëm njëtë si të shpia, aj na e nxiti jetën. Do thon për gjithmonë gati na ato çka shohim na prap po them ja u ke pamundsu edhe i ke bloku prej hidajetit apo prej udhëzimit, prap po them na ato çka na mundum me bëvë, na ato çka na duhet me bëvë. Ndërsa shembuj tan edhe shëmbëltyrat tona i kemi te merë një Ebu Hurejra në radiallahu anë. Ka ardhe Ebu Hurejra te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qaj me nxitim, duke qaj, duke të mes sikur me pas ndodh fatkesia ma e madhe, po edhe fatkesi ka qenë. Edhe i thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, qka ki? Ja Resulullah, thotë shkova të shpia, te edin që e kam nanën, edhe edin që bas shumë ti mbot nanën e du prej njerëzve të rëndamët. Por thot ajo, foli diçka për ty që mum ma coptoj zemrën. Tash, dikush me nësha neve pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, jemi në gjendje shumë me e urejt. Edhe kjo shumë e drejt. Për shkak se dashuria jo ndaj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i te i kalon të gjitha dashurit. Por Ebu Hurejra këtu ka qenë i matur, edhe ka dit me e menagju qatë zemrimin që ja ka shkaktu nana e vetë. Ka thonë ja Resulallah, lutë Allahun lete udhëzon nanën time. Allahu Akbar. Qërë që ishë menagjohet zemrimi? Lutë Allahun lete udhëzon nanën time. Hajde po themi, këtë bëjsh me një qafir. Kretë kushtet i ka plëcu për me konë qafir. E qka tash? Du të mja këthy shpinën? Du të me e bojkotu? Jo, mërë Allah. Lutë Allahun lete udhëzon, lete bëjt musliman. Qka hup ti nëse a i bëjt musliman? Nësë kome të azon vendin në gjennet, mos keme qenë mangusht. Jo, mërë Allah, se gjenneti është sa gjërësia e qieve dhe tokës. Është sa së mundëm ne me e paramendu. Për se cilin ka aty, se nuk e ka maru njeri gjennetin, Allahu e ka kriju. Edhe, ka bo duare, Resulullah sallallahu alaihi wasallam, për me udhëzu Allahu nanën e Ebu Hurejrës, edhe për me e bo Ebu Hurejrën edhe nanën e ti, ma të dashën të musliman. Edhe kështu ka ndodhë. Hala pa u këthyn shpe Ebu Hurejra, të dashët me imranda, e ka një po derdhët ujë diçka mrenda. Ky po don me hi nona, po i thot prit djali jam, prit se nuk ban me hitin shtëpi. Pse? Prit thot se jam në gjendje në cilën ti smu, s'ban me pa mu. Jam duke u la. Edhe pas që ka përfundu lamjen, pastrimin, është vesh, edhe e ka shqiptu shahadetin para djalit vetë. Kur që s'ka ndodhë, kur farë daveti s'ka bo, as i ka që libra, as CD-ja, as DVD-ja, as ato, po një dua, të cilën ne shumë shpeshe në krizhojmë. E thash dikon, neve dojmë me i bo dikuj davet edhe kem qef na me e këthy në din, jo mjallon zotit.
Nuk thejme, o Zot, unë u mënova me imësu diçka këti njëri, o Allahu o Zaja, tu derdh lot, po qka, unë e kry këtë punë. Edhe ma sanej të një jetën me bo pishmana, të mjanë zi jetën me thonë, lebe se unë në gjami të kompru ty. E ta është ti qka të bëjsh ti këti, do shmi thonë, unë të kompru ty në gjami. Edhe një shembull tjetër edhe po e përfundoj se u bo shumë. Tema e di që është shumë e rëndësishme, po, qka shumë shumë ashtë. Ja, ja. Vinë ka njëherë do. Do t'jem tri entuziast, do vlazën tonë, cilët unë shumë i du, vallahi, edhe Allahun e kom shahit, edhe juve po ju bëj bejt gjithve. Pasha Allahun, këto fjallë nuk janë të adresume ndaj dikujt me emra dhe me mbjama. Janë të drejtume për një dukuri. Unë jam të trajtu dukuri, nuk jam të trajtu filan edhe fistek. Vinë ka njerë do vlazni, edhe filan me u anku, baba kështu, baba kështu, baba kështu. Për një me, janë do babalar, cilët unë shumë publikisht i kritikoj. Zakonisht e shfrytëzoj ditën e bajramit, kur mas shumë ti babalar vinë gjami, pili babalar që aty në djemëve që falin 5 vakte, këta vetës janë kërkun si prind, edhe ju thamë, kuku për ata babalar që e ka një djallë që i falet të shpia e si adin kimetin. Realitet ashtë. Po këti djallit unë suni thamë kuku për babën tanë. Babën me e gjetë i thamë kuku për ty. Mirë po këti djallit do të me i thamë mirë për vlaja. A keni për Ibrahimin a.s. po. A keni për babën e ti? Po. Baba ju ta është ma i kjetë se baba i ti? Jo. Se baba Ibrahimit a.s. ka qenë ma që ka qenë? Sinonimi i shirkut në koneve. Majstor, për me drejtë puta. Pa, do me thonë sinonimi i shirkut. Ustahi i shirkut. Ibrahimi a.s. ka qenë ustahi i teuhidit. A ka qenë baba jetë? A është baba jetë ma i kjesë se baba Ibrahimit a.s.? Jo, valaj, nuk ashtë. Alhamdulillah. E ti, a je ma i mirë se Ibrahimi a.s.? Jo, qysh mu i me konë? Ta është ti edhe baba jetë jemi ma afer. Ibrahimi a.s. ma i mirë se ti, baba i ti ma i kjesë se baba jetë. Distanca ma e male. Ledzo surën Merjem, edhe kësyrë qysh ka fol Ibrahimi a.s. me babën e vetë. Ledzo qysh ka fol me babën e vetë, edhe qka i ka premtu babës vetë, edhe kure ka pa që pa vdes në shirkë, ka thënë o babë, halau, ne kam me bëj stikfar për ty. Mendoj se kjo shembull do të shumë me na inspiru neve, masëndi jo vetëm për babalartë, për nonat mirë, po për rrethin, për rrethin përgjithsi. Tema është shumë e rëndësishme, edhe shumë e madhe, e une vetëm, na themi në Kosovë, vetëm e naqeta, vetëm e qela, po, përshka këtë kohës, unë po e përfundoj që kaqë, Allah ishë problem të juve për momendjen, sëpari o zëllat, letë ma bojnë halal që folja para tyne, e pastaj edhe ju, nëse zhata, Zotë ju shpërblef me gjithat mira. Shëfik, ka dhe i bidha ato këmë rëtë dhe tjile. Allah është përblef të hoqën e ndëruar. Rasim London, në iknëm një lejë, insha Allah, si paus edhe si relaxin. Jam imbëllon keqeli, për çdo ditë më sill mërzi. Imbëllon keqeli, për çdo ditë më sill mërzi. Jam bështet në derën tëndë, ndihmëm ja Rabbi. Jam bështet në derën tëndë, ndihmëm ja Rabbi. Kjo dunja si bora njel, u harqu si vaj fener. Kjo dunja si bora njel, u harqu si vaj fener. Jetëm shoj gjunahet mbetëm, njeri unim jetë. Jetëm shoj gjunahet mbetëm, njeri unim jetë.
Shagon bil bil chat mal vetam mazbahem sual Shagon bil bil chat mal vetam mazbahem sual Inshallah te kalojm mikrofonin te hoxha i nderuar Ferit Selimi. A pa mjel kadzu një bërë cëllit para se mjel kadzu ders? Kër përshet qëtë mikrofonin më kujtu një qarëvici e përta. Një taksist atë e të natë shkup. E kishte varat mikrofonin të pasqyria. A i ke pa pasqyrin kërë kina ati për me kshirë për masat ti. Dikush varat ti miris, dikush tespi, dikush da një kryshtë madha për këtër, varësisht. A i atë mikrofonin shka fojnë me qendrë në gje, radio taksi shka. E tash, hip një otar ati, a i e mërë atë mikrofonin për të pasqyria. Qendrë e mërë atë otarin. Kje qëta ishka ka hipa ti, kujton se duhet me folë me ta. E merë atë mikrofoni e thotë qërë, të e nga si bërë. E dhe unë e mora këtë mikrofoni të shë. Të e rikë përkini qepi e qukë a zëmi. Në shkopë, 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 Allah, la ilaha A po kënë qefët një qëtër me ata duke të satë pini këtë sokat Kuj pi qaj Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammed sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain Falënderimi takon Allahu dhul jalal ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam Kula nisi me folë mullaj kremi thash inshallah se ka të zonë dersin tem se ka të zonë dersin tem po une nuk po kam qef mi u ka të zonë ders pasi që dersin e kryti mullaj kremi po du me ka të zonë një përjetim temin nëse pranonim për atë syje se ka dhe njëherë përjetimet e dikujna që ka dhe një vlaj ka disa përjetime apo të janë mësim për dhe një kam qeter
pse se të na e thojnë një shfar lafi, thojnë në rushit e pa rushin pjekët. Edhe si cilë pineve, ndështë e ka pa dhe një vla të mor abdes, po e ka mësu abdesin pëtina. Ja e ka pa dhe një vla të falë, po e ka mësu të falë në pëtina. Ja e ka pa dhe një vla që shtjelët mirë, edhe e ka mësu ahlakin e kështu me radha kështu. E, nas i vjetë për Ramazan, si cilë hoqë e ka një shfar takvimi ati, të shpija edhe e ban plan për shemë në ditën e parë, ka më konë filan venin, 10 filan venin, 20 filan venin, filan ditëm ka thirë filan, që mi pas parasysha e këtën, se qysh kemi pas atë programin. Edhe para se mi fillu dhe thëtë Ramazani, kemi një shfarë të bimi, në Kosovë u zatetëm me doktor Musa Verbanin, dhe thëtë imami Kaçanikit, që që dojnë të jemë mufti, Musli Verbanin. E ato atje e kanë boni tradit që në Ramazan mas namazit i këndijes me thirë musafir dhe thotë pi Kosovës e pi Maqedonijës e pi Shqipënijës edhe masin e ato gjëllar dhe thotë një kadzu e derse edhe përna thotë mu e mëlla Bekiri tha a kini me mujti tha si vjetë tha marë tha me kadzu ka një ders pove cilën dit filan ditën po ti filan ditë edhe i shkrytëm në ato filan dita. E tash kur njësësh me shku dikon me ka dzuda një derës dikon edhe ki qef me full për da një tem që të dosh më pregadit pak ma shumë që ashtu ashtu ajo rejni e mora unë për pregadis një tem edhe ajo tema ishte për devoqëmëri edhe një pikave ati tasaj temës ishte një ajet të cilin dhe thot një qenë herë kini ngu edhe ju po e ku ngu edhe une. Po për me morë vesh, si vjetë e ku morë vesh atë ajetin, aftën. Tëri si vjetë si kisha pas morë vesh atë ajetin. A ti thotë Allahu Dhul Gjelal, inë ma jakhsha Allahe, me fetha ashtë nuk ota, min ibadihi el ulema. Këta hinë provim me që të ekrejmin për që të ajeta, po këtonë, nahfa ti, bilë sidomos, në ka vetë, pse ka ardha ti me fetha për mërë vesh, se ashtë, me full bihi, ashtë ka ashtë, po këtonë, janë këto do dirë se shka s'kallzohën gjemot, vesh kur hinë provim ati në gjuhën arabe, apo të në gramatikë. Po, përkëthimi nëse muj pak mja prune manojën shqip se përkëthimi, kurani asë njerë nuk përkëthehet, apo të në po, veç disa kuptime me mujt mi ka dzuhe, thot, ma te për shka ju frigohen Allahu Dhul Gjelal, kush janë? Ulemaja, djetartë. E te këtjeti si vjetë, këmë kujtoft, këmë mendu, apëton se djetarë është qaj i cili e din Koranin përmenëshe, i din hadithet përmenëshe, e din gjuhën arabe, din dhe thot poezin arabe, qka ta veç da një meseli, din me donë gjevape, apëton që ki djetarë, apëton. Ama të ledzuat komentin e këtina ajetit, të cilë dhe thot e kështë e komentu, im një kajmë e lëgjozia, e pashë që nuk ishte djetarë që ki. Po djetarë kush ishte? Dhe thot, djetar ishte qaj i cili që ata qka e kam suë e praktikon jetën e vete. Dhe thot, që ata qka e kam suë mundohet me praktiku jetën e vete. Edhe qaj i cili që ata qka e kam suë e praktikon jetën e vete, që kja është alim. Që kja, dhe thot, djetar. Ama qaj i cili jetën e vete kam suë shumë sene, ama nuk i praktikon kërkun hiq, nuk kanë djetarë. Por ki mundet më e mërtu me lojda emna. Një për emnave, na qëka i thojnë, orientalist. E një shka orientalist. Orientalisti a shkavi maj madhë, i dunjohes, shka e din, dinin islam, firade, firade, kështu. Penj për penj, hama kur abdes nuk merë. Kur më falë, s'falët. Kur me mojtë Ramazan, nuk manë Ramazan. Ki nuk kanë djetarë. Ani pse din, shumë sejnë e pëtën. Po djetarë kush koka? Djetarë koka, qaj i cili dhe thot i praktikon mësime të cilat ne ka pru Allahu Dhul Gjelal në Kur'an edhe të cilat ne ka mësu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në traditën e tina apo në sunetin e tina e qiki i cili i praktikon qëto qiki janë djetarë edhe kërja nisa me analizu në këtë gjona e pashtë se djetarë të këkan kush muslimat qaj i cili merë abdes e falë sabahin shkon pun, e kur vjen dreka apet, merr abdest e fal drekën, e kur vjen Ramazani agjinon Ramazanin, e kur vjen
një vjetori apo në ebë zeqatin, e kur të banë parë mundohet me shku në haq, e kur ebë, qikën ebë me Allah në emrile, për nga merë ka u lille, e kur martohet, martohet, duke i këshira apo me mërda një muslimang, e kur zemrohet, mendohet, që zemrimin e tina me zgjedh qashtu qysh nga kamësua Allah e pejgamberi, e kur e ndon mallin, e ndon qashtu qysh ka thonë Allahi, e kur don me dal për para gjyqit, don të thot me dal i drejt qysh nga kamësua Allah, dhe kështu më radh, që ki ashtë alim. Cili, dhe thot që ki, i cili jetën e tina, dhe thot e ka quë qashtu qysh e kamësua Allah edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur unale edhe analizova disa gjona, e pash, që baba hem Ramatlija, bëton kërë akon shumë ma alim se une. Pse? Se une i kumbohë që do vite, tere sa akon gjallë, kur nuk e moj men, që i ka zonë gjumi ata për sabah. Heq, s'ka bon për nabaki, jaj me zonë gjumi në sabah. Pa quve, gjithmonë edhe pas sahat heq. Pse se, ka roheret, se nesër du të më quve falë sabahin, edhe a quve falë sabahin. E kesh, mas Ramazani që dahim një qëfar darsëm, në të tovë atje, është një haxhi i gostivarit, e shaj po bojna muhabet se qështë ka ka përci Ramazanin. Tha si vjet, tha për Ramazan, tha jam konë pak i lot, tha se suni këmbo Allahit i badet të aman sa duhet. Pse bagji? Po tha i këmë ledzu veç 13 hatme. 13 hatme, do të t'i kështë ledzu aj. A pojton, a qëra vjet, ma shumë, ama si vjet, a konë pak i ma i lot, a pojton 13 hatme, a pojton. E tash, unale a une, a pojton e pëmenaj. Thash, ki, që ki ashtë alim, a pojton. I cili për Ramazan i ban 13 hatme. Ama ti shka munohesh, apo të në tonë, këtë tonë, apo të në ski vakt, apo të në me ledzu një fletë Kuranit, nuk ka për ilmit, apo të në kërgjohën. Shkum frik me varos një babën e një vlatë tonë, mëllë lokmanit, gjilanit, ndështë ta keni ngu për ta, s'ka që një dyavë që i ka dekën baba, u quë e dhe tëtë muftia i kumanohës, edhe po ka zënë për disa cilësi, këti njerë që ka na për varrosmi. A në varrim ati ka pasën për mi 70 haxëllarë. E kur ti dek e të vinë 70 haxëllarë me të përcelën, kjo është një cilësia për tënë e muslimarit. Edhe që ati në varrim e mora vesh pse ka narë këto haxëllarë, dhe thotë, për me varros. E aj, si njëp i tina për thotë, tha që kitë burë të cilën sot për e varrosna, pinë 13 vjetë, pinë 13 vjetë, nuk i ka ka përcije asë një namazë. Pin 13 vjetë, dhe sot tere sa bon për me dekë, e pëtër, si ka ka përci asë një namaz, edhe akon gurbeta, ja, pëtër, edhe plus, një ka me ka pos pak si qala, pëtër, me mes mujet e veta, me senet e veta, pin 13 vjetë. Që kja është alim, ha? Që kja është alim, i cili kur del për para Allahu dhul gjelale, zotit a vetë, që që ki punë me namazin, dhe të zëtë, pikur këm hinë bilip, s'këm pasën e problem, se i këm falë krejtë. Dhe thot, alim, si pas fjallëve të Ibni Kaim në Lëgjozijës, ishte qaj, i cili, dhe thot, qëta shka e mëson e praktikon jetën e vetë. Por me konë se dikush ka mësu dishka, edhe qëta nuk e praktikon, ki për dishka më bon të ube. Me kërku faali, e pëton isha Allah, Allahu dhe gjullar ja falë gabimet, edhe masën e mundohet të pëton me i praktiku. Po nëse bandë do thot diqka gabim, duke di se qka është haram, ha? Dhe thot, e din që është haram edhe e ban, apo këtën, ki, qka është? Ki janë gjahil, e pëtën, edhe ki se ka kuptu hala hakin të aman, se me pas kuptu hakin të aman, se kishtë e bon qatë gjëna. Ha? Ani pse e din, a i se me pi i përshemun është haram. Ama pin, e pëtën, ki hakin se ka kuptu, se me pas kuptu të aman hakin, nuk i kishtë morë gotën me pi. Asë nuk i kishtë bon përshemun dani gjëna. E pra ta syje pra, Elus Allah në gjelar, me në bon prej muslimanve të cilët pënojnë që atan që ka e din, jo pi atinve të cilët din e nuk pënojnë. Pse? Se qaj i cili pënon del fitimtar për para Allah në gjelar. Pse? Se funi i funit, kur kush nuk ka me dvetë për kërkan. Por ki më morë në pytje për vetë vetin ta. Puna e parë që ka ki më morë në pytje, që shkje pas punët me namazin. Masa ne vinë punë qera. Nëse me namazin ka përcen mirë, edhe me qera dhe thotë ki me ka përcije halo malet. Ashtu që nëse mormi një mësim për kësaj dunjoje, edhe për këtina dersit, atëherë na, kur dalbi për këtu, i ta logaritmi vetë vetin, o ti mola ferit be. Për momentit kur ti hinë në bilik, sa namazet ka përcin, na i fale krejt, që shkime mujtë me donë përgjësi për para Allahu dhul gjelal, e që ki cili din vetë vetin me logaritën,
s'ka vakt në llogarit që tërkan. Ama nëse vetveten se ka llogarit kur, atëherë këtë dunjën do thot i llogarit, ta kupton. Edhe do i çon për xhenet, do i çon për xhenem, do i lën midis as në xhenet as në xhenem atje. Atë ashtu s'ka, mërvesh. E inshallah Allahu do xhelal na drejton krejtëve, na i fal gabimet e na ban do thot prej ulemave, ndërsa ulemo janë çata të cilët i praktikojnë mësimet të cilat i kanë mësuar. Inshallah Allahu do xhelal na ban prej atyre që i praktikojnë këto gjëra të cilat i kanë mësuar. Prej ajete Kur'anore dhe prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë nuk po duam të trumë më tepër pasi që e kemi të thotë Allahun tonë Bekirin, atë pro ja hap mikrofonin. Kujna. Ja, piti e kina morëm. Që ta takhtaj me apet e masë. Allah vash problemi më në nëruar për fjarët të cilët në i dha edhe këshilët shumë më rëndësi. Tash inshallah pa humbur kohë e kalojmë mikrofonin këtë hoxha i nderuar Bekir Halil. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين I ndërruar i hoqë dhe të ndërruar gjemat të kësaj gjamije, e shfizem rasin që të fandrim Allahun fuqi plot për begatit e tia qëmëta dhe të panumërta me të cilat Allahu dhu gjelal vazhdimisht në gëzën dhe në begatan. Dërgëjmë salavate dhe salame mbi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, familit i të pasë të ndershme, mbi shokët të snik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapave të tyre dendit në kiametit. Pastaj, të falëndrojmë edhe ata që ishin sebeb të këtij takimit, që mundohen me organizimet dhe përpjekjet e tyre, të bëjnë një punë të rëndësishme, ajo është takimin e gjematit të këtyre vendeve me hoxhallar të ndryshëm, këtë rast do më thonë edhe me hoxhën të ndëruar Mollaj Kremin, që ju dha rastin që tjetë mysafir, dhe me të vërtet kjo është një privilegj për gjematin e Zvicrës në përgjithësi, që Allahu dhu gjelal ja ka lecuar që takohet me hoxhallar që të mësën për tyre fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Mollaj Kremin në fillim e përmendi një gjë. Unë përdu me vazhdu duke të regu një regull. Zakonisht, njeriu merë mësime për dy shkolla. Një është shkolla ku mësën, fakulteti, do të vendi ku ai takohet me ulemat dhe merë mësimin për tyre, dhe e dyta është shkolla e jetës, përvoja. Që këtë rast dhe më thonë, na jemi hoxhallar tri, nuk jemi shumë të vjetër, alhamdulillah, por ka dashtë Allahu dhu gjelal që fillimin e davetit e kemi herët dhe kjo ka kriju një bagasht të përvojës që është gjithashtu një shkollë që vesmo janë mbush dy dekadat plota 20 vjetë e inshallah Allahu na jep ymër, e shëndet, e vazhdojmë, e na forcon këtë fej, e vazhdojmë këtë rrugë. Amin. Do të këtë pjesë jemi të barabartë, të tretë që të ne. Mirë po, Mollaj Kremi e ka dhe një shkollë që nëse kemi. E ka shkollën e Jusufit a.s. Edhe ajo është shkollë me e fshira për dytë parave. Dhe për këtë Allahu dhu gjelal e ngrit njeriun me atë që e përjeton, edhe me atë që e përbalon, edhe me atë që i del kashi. Dhe kjo është veçurit të sinën kujtë dënë Allahu me adhoni a jepë. Do më kërkush me zosë se me mërë, se në shkollë shkollë të Jusufit a.s. me qefë. Po kujtë ja jep Allahu dhe gjelal atë mundësi, do të edhe e përbalon burnisht, edhe i bën bal, është një shkollë ku, do më thonë, mëson njëri u gjera që nuk mund t'i mëson në dy shkollat të kora. Inshallah, Allahu dhe gjelal, do më thonë, e shpërblen me të mirat e ti në dunja dhe në hiret, dhe ja qelë dyrë të khejrit në dunja dhe në hiret, inshallah, t'ale. Unë po vazhdojmë aty ku e filloj Shekhe Kremi Muhabetin e zemrimit dhe
mënyrën se si të menaxhohet zemrimi në jetën tonë shoqërore, duke vazhduar pavarësisht njëtën vim me fol, ajo është rëndësia e sjelljes në komunikimin e besimtarit me rrethin ku jeton ai. Disa herë kemi përmend se obligimet e besimtarit janë një trekëndësh i obligimeve. Obligimi i parë ka shi Allahu Dhul Gjelal. Edhe ajo është ma primari. Mirë po a përfundon këtu, nuk përfundon. Obligimi dytë është obligimi ndaj vetes tande. A përfundon këtu, nuk përfundon. Dhe obligimi tretë është obligimi ndaj rrethit dhe shoqërisë ku na jetojmë dhe veprojmë. Dhe shumë djemë të ri, kur fillojnë të udhëzohen dhe kuptojnë rëndësinë e besimit, rëndësinë e tauhidit, rëndësinë e diturisë, rëndësinë e sunnetit, rëndësinë e mënyrës e kuptimit të fesë, i përkushtohen me të madhe kësaj sfere, kësaj lëmije. Dhe kështu që elhamdulillah kemi një zgjim të madh në fushën e kuptimit të shëndosh të besimit islam, të zhveshur nga çdo lloj besytnie dhe devijimi në raport me Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është padyshim një gjë që egzon çdo besimtar. Kemi gjithashtu një zgjim të madh në lidhje me interesimin e trive musliman për ta kuptuar fen islame me argumentet e veta nga Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi një zgjim të madh në tentativat e rinis islame për të bëzë vendimin e formave të gabuara të kuptimit të fesë me forma të shëndosha. Dhe elhamdulillah këto shifën, domthonë, gjitha xhamiat tona, në çdo qytet ton shifën domthonë këta ndryshime. Tani mbetet sfera e dytë edhe sfera e tretë. Ti edhe vetja jote. Ti edhe rrethi ku jeton. Zemrimi është veti e njeriu. Cilën Allah dhe ka kriju të sesilin njëri. Dhe ajo, se thot Ibn Kaimi, rahimullahu ta'ala, është nga vetit shtazarake që i ka njëriju. Nga vetit shtazarake që i ka njëriju. Mirë po ajo veti, si kurse e përmendi Shehe Kremi, është e rëndësishme për të vazhdu jetën në këtë tokë. Dhe nëse ajo kanalizohet mirë, bët e dobishme pastaj se shëndrohet nga hidhërimi për gjera personale, nga hidhërimi për gjera individuale, nga hidhërimi për gjera të pavlera, nga hidhërimi për gjera kalimtare, në hidhërim për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Edhe atër bët i dobishme se të bën ajo veti të bën ty të gatshëm të rishë mbal armiku që mundohet në përkam shenjtërit e fesë tonë. Dhe kjo është padyshim një stadium ose një nivel i lartë i udhëzimit. Ti dhe vetja jote janë dy drejtime. E para ka të bën me ndërtimin tënd personal me adhurime. Ndërtimin tënd personal me adhurime. Dhe kjo është një sferë, një hapësirë që fatkesisht shpesh herë na angazhohemi nga kjo sferë me lloj-lloj pretekstesh dhe arsyetimesh. Për shembull, jam duke studiu, jam duke punu, jam duke mësu fen. Edhe në këto projekte gjejnë, domethënë, në projektet e para gjejnë domethënë gatishmëri. Kur të vim te puna e ibadetit personal, qoftë ajo falje 5 kohëve të namazit në kohën e vet me xhamat, në formën më të mirë. Qoftë ajo në falen e syneteve gjatë ditës dhe namazit natës gjatë natës. Pastaj kalojmë te agjërimi Ramazanit në formën e përsosur me të gjitha etikat e veta dhe agjërimi vullnetar pas Ramazanit. Pastaj kalojmë tek zeqati, dhënje e zeqatit në formën më të përsosur pa bohile, llogaritje dhe në mënyrën e ndarjes. Dhe pastaj kalimi në dhënjën e sadakas, si adhurim vullnetar, e kryen e haxhit në formën më të pasosur, dhe shtoja kësaj pastaj adhurimin vullnetar të ymrës, edhe shumë adhurimeve tjera personale,
të gjenë dhe më thonë shpesh herë qalojnë. Dy shembuj të qalimit. Namazit të ravis, për shemë që kove të fundit bëhet debat për sasin e reqateve, a shumë pak bëhet debat për cilësin e reqateve. Andaj për shemë e gjenë një tri që i falë të tre qate, dhe del pijamia dhe rinë në kafen e gjamis bon mabet. A të tre qate ka falë, ka një ajet gjë reqate. Dhe më dhe si ka falë të tre qate, si ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se tha Aisha, i fali 4 më spyt sa gjatë dhe sa mirë i fali. Dhe i fali 4 tjera më spyt sa gjatë dhe sa mirë i fali. Dhe ti po kujdesesh për sasin, a mas po kujdesesh për cilësin. Dhe përdesha ti rikë, ki kinë ko me netë kafe, dhe mund të nuk kje i obligu me dalë për gjamië. Ki mund si me netë halam me bëjë për gjamië. Nëse me ndonë se te që është për kufizim, që është mesele fikore e njohër mes ulemave, ti mund është me lezu Koran, mund është me bodhikër. Ja ti me letë kafe me lujtë biljard ose me lujtë dhe më thonë ping pong ose me bo ma bete e me pi cigare. Kjo është një shembul. Shembul i dytë që dregonë dopsin tonë në lidhe me ibadetit se shejtani vazhdimisht mundohet me të devijuti, me të largu. E dyta puna e zeqatit. Na si o gjallar e vërejmë këtë si fenomen të ndryshimit në gjemat. Shpesh për qdo Ramazan në vjen pyetja hoqë. Për stolit a i për zeqat? Për stolit e grave. Është një, një meselë fikore, do më në mesin e ulemave, mirë po, si pas shumicës ulemave, për së rimetet se qëndrimi ma i shëndosh është se jipet për stërit e gruës zëqat. Mirë po, vetë fakti që na pysim, asë është një treguës, se na dëna sama pak me dhonë zëqat, e për atë fillojmë sama shumë e hekë pi një sabit e zëqatit që kemi me dhonë. Edhe tregtarët kur na pyesin për formën se si më dhon zeqatin, e vërejnë një formë se ai mundohet me paksu sasinë që më dorë zeqatin më pak. A ai haron se një jetë vazhdimisht për zeqate, që është gabim mi thon zeqate se ato zeqate është bereqet. Ato janë domethënë që humbin taksa të shumta me 10%, 15%, 20%, 50%, 60%. A se bën muhabet kur vire puna e zeqatit, aty vazhdimisht hapin dilema. A me dhon, a mës me dhon, bilu me dhe dje ishte një pytje, a du të me dhon për vjet, apo një herë veç me dhon për te. Tregon se do të dashurije për pasurin këtë rast, po bët penges i fitimit të një sevapit. Muhabeti është sa mund është me bo ban, se fundi zeqatin e ki 2.5%, për çka t'ja pështepër, ajo nuk humbë të Allah hëtë gjelar. Ajo nuk humbë, ajo ka me t'u kthin dunjo, para se me t'u kthin ahiret. Për po fatë kësisht, në kemi me praktik, jo me teori, se me teorina i besojmë premtimeve të Allahot, i besojmë ajeteve të Kur'anit dhe haditheve të pejgamberit. Mirë po me praktik shpesh në ndohë që na mos të regohemi besimtar ndaj asaj që ka premtu Allahot. Si do mos të lidhja sadakas dhe zeqatit. Nëse Allahot ka thonë se men ju këtë dillaha kardhen hasenën fe judai fe lehu adhafen këthira, kush i jep Allahut një bosh të mirë, do t'ja kthej atij shumë fish, do është kjo fjallë Allahut. A i ka me ndodhë, sigurisht, në dunjo, para se me ndodhë në ahiret. Ose hadithi për nga meri, sallallahu aleyhi sallam, ma nëka se malur një sadaka, nuk paksohet pasuria nga dhenja sadakas. E tash, kër i kemi parasysh këto e jetë, dhe i analizojmë rastet e gjamijeve, dhe vjen dikush për këshillë gjamis në Evropë, se voli për të na. E thot, hosh, kom me të kesh në Evropa, kom me të kesh 3 muaj si kom paguajt qira në gjamis. Edhe unë thamë, subhanallah, të ne me konë, nëjse, alhamdulillah, s'kemi gjamia me qira. A më i kemi ndërtu, ka 200.000, 300.000, 500.000, 1 milion euro gjamia. Me fukarallokin tonë. E në Evropë vjen më abeti, dhët, na po dojna me qelë gjamia, ma së mbojna po dhe me qelë gjamia. Ose tjetët, na kemi gjamin, po së mbojnë majmë. E ta shune, nana dhe edhe me ndoje, thamë, si ka mundësi me ndodhë kjo në mesin e muslimanëve? Nësi janë për shumë 20 antarë, 30 antarë, 50 antarë, së mujnë me majtë një gjami? Po sa kushtën hargjimet? 1.000 franka, 2.000 franka, 5.000 franka? Po na veç gumat e kjerit mi adhonë, jë ma shumë, e lojnë. Rezerva, po. Se po shofim në atash, ju më stafirë një shpesh se
Jo, ti na nis me apo dhe kjerët, e me valit gumët. Jo, kjo është pora mulla feridit, kure ndërkej ke gjamin, vizbek, e kishte një dhonë dvogel atë, i thirë ke mësaferë, jepke ka një qaj, e qaj u delikatime ka një 100 euro, më të nërë. E i thirë ke s'ka shumë nevoj ti, a i njoni një shoki këti e kishte një BMW për matë rejave, gjip BMW, të më dhonë. E thirë ke një gumë ti jepe, a i gumë a 1000 euro. Një bandash me gumë dhe ke ti bolë e kije. A më kërta shumë, qëtin me menu. A na s'kemi, a s'dojna me dhonë. Kjo është një e dyta. Vë thash në ders një dit, vlaznive thash, nëse një musliman i ka tre hapsira të tregtis, të biznesit. Shemull një e ka me ndërtimtari, me ndërtu dhe më thonë godinat mëja, ndërtesat mëja dhe mishit banesat. Që është për biznesat e sot matë leverdishme dhe matë njohura. E dyta, shemull, mu morë me trekti, me pru malla pekine, si është e zakonshme, edhe mishin vend në vetë, dy. Edhe treta, me dhonë sadaka. Tre lojet bizneseve. E para, thojnë, si pas muabeteve, fitimi është 100%. Spekulimun me 100%, po thuj 50%. Ma si njerëzit mire me këtë biznes, në më dhonë kolle vërti, sigurisht. Për dytën, për trekti me malla nga Kina, minimum, pas ka rata shvitimi, po dhejnë dhejnë 30%. Ma shumë s'pa mundët me shku, se bep krizis ekonomike. E treta, sa përqin është shvitimi? 1 me 10, me 70, me 700, me shumë fish pa kufi. Në 1 me përqinjët dhe mund pa limit. 1 me Allahu Ala. Po, edhe unë i thamë vaznive, thash, cilën lloj tregtive këshin zgjedhë, jo? Edhe ju, ju kërësi. Fundit, teoretikisht. Këhet na teoretikisht fundisht me zjedhë. Ama praktikisht, asë njëse zjedhë fundit. Dujat, po, po shemë zakonisht për botë mabe të rektije, vjen një unikat do para i kanë qëllohet, ose shok për shumë biznismenit, ku ti investoj këto para, që amë nuk t'i kosht ma mirë. Me thonë hoxha investojnë sa da ka dhe nëzë qatë vejnë. Sa shkjo biznis, këtë tjetër është. A unë po tham, edhe e marë përgjithsin, po tham se biznis është edhe kjo veç me Allahun Dhul Gjelal, që ai nuk e tradhon premtimin e vetë, edhe nuk e lendë zhgënyje robin e vetë, edhe nëse e jep një, ta këthen, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaka, nuk paksohet pasuria prej sadakas, nuk paksohet, edhe ka ardhë në hadith, anfiq unfiq alek, jep që të jap, dhe doja e melekut, Allahume ati mund fëken khalefa, dhe ati mund mseken telefa. Një melek mëngjes, për shdo mëngjes, gjithë ditë sabah. Njën të thotë, o Allah, jep i këti që kjo jep e kompenzoja që jep, e këti tjetrit, që jemi shumica jo në fatkesisht, jepi se kësë jep edhe hargjoja, shkatroja atë që e kjo dhonë. Gjithë ditë melek, dy melek bëjnë dua për neve. E të është të shikoj ku i je. A i të meliku i par, apo të meliku i dyrë? Masa në krizë ekonomike, për qatë është krizë ekonomike, o vlazni? Ja, lësë keni marrë veshte. Për këtë qka ka krizë ekonomike, se s'ka bereqet, se rogat si sasi, si shifra, janë më të mdhaja se para 20 vjetë, 30 vjetë. Si shifra, si numra. Dhe mund 5.000 frank, 6.000 frank, 4.000 frank, janë ma shumë se 3.000 frank, 2.000 frank e 1.000 frank. Mirë po vlera e 5.000 frankit sëtë është me e vogël se e 1.000 frankit dje. Pse? Për shkak se i humë bereqeti 5 mishit, e se ka vlenë asë një mishit. Në anën tjetër, kur është puna dhe më thonë, me bereqet edhe pak me qenë, mjafton ty edhe rrethin në përgjësi. Kjo është gjithashtu për shembujve që kemi devijim në fushën e ibadeteve, se dykush zekjati sërëma se lasë se zënë ibadet. Edhe mundohet me falë, edhe kjo në ndodhë, në shohim njerës pasanik, në shtaj që kanë 100.000 euro, milionera, e shef agjeron tonë e tenjë, të thuhë elhamdulillah. Falë namaz natë, të thuhë elhamdulillah. Kur vim punë e sadakas, se ki kërgën. O vëdha vim, lene agjerimin fukarave. Edhe namazin në zleve fukarave, ti ki qëtër i badet. Ti dush me dhonë. Sa allo ti t'ka dhonë. A ti si s'ka dhonë, a shëka me dhonë. Unë nuk tham ti mos agjero, se zotin arrujt, ama adhurimi ma i madhi jodin këtë rast është për asaj që t'ka dhonë Allahu t'japish.
që nëse mund është me vëdha gjerimin, namazën edhe sadakon, kjo mire ma mirë, si Ebu Bekri radiallahu anhu. Po smujte, adhurimi ma i madhë jotë është me dhonë. E di ku Allahu të ka dhonë, s'po jep, e tjera t'po i banë. Përse i thamë, nuk është kjo kritik pra që e banë, për është kritik pra që se banë. Nuk t'i vazhdo ma gjerim edhe me namaznate, mirë po, gjithashtu më se ndalë dorën, se që aty e ki derën që duka qelë, që duka qelë tjerëve. Sfera tjetër e lidhe me nefsin është devijimin nga mesatarja. Më gjytë është kanë herën në obligimin dhe vetës tane, e haron obligimin dhe rrethit, si kurse ka ardhë në hadithin në rastin që është regun me Abdullah ibn Amr ibn Asim, që ka ardhë gruja vetë dhe është anku sa i tërë natën fale dhe gjithë dit agjeronte. Edhe gruja vetë si gruja se ka pa hisin e vetë. Edhe është anku të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po është anku me një gjuhë që ka pas një lloj manovrimi te. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht e kupton si lavdat. E kthen as te Omer radhiyallahu anhu, i cili ka qenë largpamës, vizionar, njëri me inspirim të veçantë. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ummati al-muhaddithun. Fa in kana fi ummati fa Umar. Çdo popull ka njerëzit që kanë inspirime të veçanta për të pa punët prej larg. E nëse ka në ummetin tim ai është Omer radhiyallahu anhu. E kse Omeri tha ja Rasulullah tha ai ajo po ankohet burrin e vet për ta dhënë. Se tha burri jam tha gjithë natën fare tha gjithë na xheron. Po tha sa të burri mirë kanë. Kse Omeri tha ajo s'po lavdron po ankohet. Do thotë s'po ma jep hakun. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha inna li nafsika alayka haqq, ki obligimin dhe nefsit tan, në kuptimin e nevojave fiziologjike që keti. Wa inna li ahlika alayka haqq, ki obligimin dhe familjes tënde. Wa inna li zawrika alayka haqq, ki obligimin dhe mysafirëve tu. Fa a'ti li kulli dhi haqqin haqqahu. Andaj secili që ka dhe cilët ke obligime, jepja hakun që t'jesh musliman tamam. Edhe në lidhe me këtë, për shembull, shpesh herë na ndodh që na duke u munduar me mësu fen, edhe me zbatu atë, e humbim hakun e prindërve. Do ta lidhim atë që e përmendi Molla i Kremi me shembull, e harrojmë hakun, obligimin ndaj prindërve. A që gjithë ne e dim se për obligimeve më të mëdha, mas tauhidit, adhurimit të Allahut një, e kemi obligimin ndaj prindërve. Sa që sa që edhe nëse janë idhujtarë ata jo musliman, ne kemi detyrë dhe obligim sillemi mirë me ta, e mos flasim për ata që janë musliman, pa marrë parasysh kategorisë të devijimit të tyre. Kjo është një. E dyta, po nëse neve s'na vimët nana dhe baba që ma shumë ti kanë vujtë, por neve ma shumë u dhimbe mja tyre, kush na dhimët? Unë e s'muj me kuptu një djallë të ri cili mundot me bëta vetë këtë dynjon, asë mund se mund dhe vetë nanën dhe babën e asë mund i kuptu, pika i vjen e emocion ati. Kurse ka atë emocion dhe i ma të afërmit të vetë. Ma njëriu që do të ka vujt për këtë fëmi, ka hek për këtë fëmi dhe punon dhe lodhë sot për këtë fëmi. Ti s'ki emocionin dhe i ti, a ki emocionin dhe i tjerëve, nuk mund me kuptu këtë situatë. Dhe për këtë shkak, do të muslimonin në obligimin dhe i vetës e ti mundot me qenë i balansuar. Që edhe ishtë në adhurime, ndërtimin e vetë vetës me adhurime, për njëtën kohë nuk haron obligime që i ka edhe ndaj tjerëve si obligime personale. Për me kalu të pjese e tretë, dhe aty për me folë pagës rrëth asaj, obligime ndaj rrethit për kemi. Dhe kjo në sjell të ai shembulli që e përmendim vazhdimisht, se shembulli i çdo mallit, çdo mall e ka, domethënë, malli dhe cilësia e mallit dhe amballazha, paketimi i mallit. Dhe ju dini të gjithë na e shohim këtë vazhdimisht. Çdo kund, me mallin më të mirë dhe me mallin më të keq. Një pjesë e madhe e investimit bëhet në paketimin e mallit. Nuk ka mall që shitet që smundohen t'i bëjnë një paketim aq të bukur sa vetë malli apo më të mirë se vetë malli. Edhe mallin më të mirë mëre e ka paketimin edhe më të mirë se vetë malli. Mundohet me qenë domthonjë një
konkurencë e madhe mes kualitetit të mallit dhe paketimit, kualitetit të paketimit të mallit. Po edhe nëse është malli keq, përsëri ata mundohen maksimalisht që edhe paketimi të jetë joshës dhe tërheqës për syrin e mushterisë blerësit. Kjo logik, do më thonë, në botën e biznesit më është pranu si realitet, si regull, si e vërtet që nuk diskutohet. Tek puna e fesë, fatkesisht bëhet e kundër të eksaj, edhe normalisht pasojat janë pasit kundër. Kur kemi një mall të mirë, me paketin të mirë, ajo e shton sasin e shitjes së mallit. Dhe e kundër, ta e bën të kundër të. Te feja islame, e kemi mallin më të mirë pa dyshim, pa konkurencë. Nuk ka kur konkurencë. Inna dina inda Allahi l-Islam. Se fe e vetëm e pranuar të Allah është Islam, do s'ka konkurencë. Mirë po, kur vjen puna të amballazha, tash amballazhën e bëjmë na. Do të mënyra se si na e personifikojmë Islamin jetën tonë të përditshme. Ati fatkesisht amballazha më e keqe e mundshme. Amballazha më e keqe e mundshme. Edhe tash ti mundohesh me shitë mall, po mallin e ke të mirë, ama amballazhën e ke katastrofë. Kush ta blen atë mall? Si ki me shitë atë mall? Kujt ki me shitë atë mall? Po, do më kush e blen atë mall si raste? E blen ai që e ka shiu. Edhe kjo është e vërtetë, keni pa për shkak kanë ardhur të shkon në dyqan, shumë i braktisën ilan, ama thonë ti çka? Ky pronari i këtij dyqani i lokalit nuk investon në orendit mobiljet e lokalit pse se malli nuk ka të mirë, njerëzit e dinë shkojnë edhe blenë edhe hanë aty. Edhe Islamin me këtë amballazh e marrin, e thithin, e blenë veç ata që kanë shiu, se ata e dinë se është cilëtet edhe i mirë. Ata ai sikshira amballazhin shumë. Ama shumica e njerëzve që se kanë shiu Islamin, e këshira amballazhin, se ta ka të mirë, se ka të mirë. Edhe na fatkesisht, do më thonë, me sjellet tona, që është obligimi të tretë ndaj njerëzve, sillemi mirë me njerëz, e kemi lënë mazdore. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për me tregu se sjellja e mirë e muslimanit ka grada shumë të larta, do t'i përmendi tre hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para, thotë, inna rajule, le yudriku bi husni khuluqihi darajat as-saim al-qaim. Njeriu, me sjelljen e tij të mirë, arrin gradat e atij që agjeron ditën dhe fal namaz natën e natën. Do të përvullnetarish po flas, po farzët i ka kryer, po plus mundohet me adhurime personale të shumta. Me bën njeriu me sjelljen e mirë arrin gradën e tij, ndoshta edhe e kalon. Pse? Se sjellja jote e mirë bëhet sebeb që tjertë mësojnë bifejn islamet, të bëhen musliman, e ketë i badetit e tija pasaj, të bëhen pjesë e sevapëve tuje. Si kur se rinë hadithin e pejgamberit të rinë sëra. Kush kthret në uzin, e ka shpërblimin e asaj që e bën kjo dhe ata, që e bëjnë për ju paksu atyre as pak shpërblimin. I dyti hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për me të ku pozicionin e larë që ka si Allah i mirë, inë akrabakum i leje me gjisen jo me lëkijameti, ahasinukum akhlaqa. Njeriu më afër meje ditën e Kiametit, para mendo, domosht çfarë premtimi ki, afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pozicionin e veçantë që është el wasila. Në pozicion që veç për të është e saktuar, mos ka vend për të dërgan. Firdausi pastaj është e normalisht nëse do ti me qen aty afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka do të më pas sjellën më të mirë. Andaj më afër meje në ditën e Kiametit ka më qenë ai që ka sjellën më të mirë. Do të garantoj afërsi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe hadithi tjetër, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka gjë më të rëndë në peshore se sa sjellja e mirë. E tani shikoni çfarë shpërblime të mëdha neve na ikin për shkak të sjelljes së keqe që kemi në komunikim mes nesh dhe në komunikim me të tjerët. Dhe gjithë mohabeti kur bëhet, do të edhe ajo fushata mediatike kundër islamit dhe muslimanëve, bëhet duke i prunë, duke i sjellë shembujt e këqij të muslimanëve që ndodhin. Ato nuk bin lajmet e mira. I bin lajmet e këqija, ndodhin të këqija dhe i publikojnë. E të ashtu ti po këshirë ai media po e keqë përdorë si datën, po e ka agendën e vetë, e bën punën e vetë. Pse ti jep material ati? Ti shikoj vetën tonë. Pse bën është ti ai që krijon, provon raste që ai ti kesh përdor pastaj për interesat e veta.
ti shikoj vetëm tonë. Andaj kur kemi na një rishikim të sjelljes tonë ndaj muslimanëve dhe ndaj jo muslimanëve, sidomos për juve që jetoni në mes një muslimanëve, ai farz është me qenë i sjellshëm për të gjithë besimtarët. Në çdo vend dhe në çdo kohë, ama sidomos për ju që jeni në mesin e jo muslimanëve, ju bëhet edhe një herë më obligim. Pse ju jeni pasqyra e islamit dhe muslimanëve të këtij botës. Sa ai jo muslimani kuqia jot, ai se ka po as Kur'anin, as Buharin, e as ulemat e muslimanëve. Ai të shef ty. Pra ty je pasqyra këtë umetit islam sot për islamin dhe muslimanët e ai njeri. Ai përmes teje e shef islamin edhe e shef keq islamin, domthonë islamin e keq që ti e zbaton ose formën e keqe të zbatimit të islamin një dhe në tonë. Edhe përgjësia dhe botë shumë e mave. Nëse dikush pas të e shan islamin dhe musliman, do shte e konë ti se bëp. Edhe kondrë ta. Nëse dikush bot musliman, apo e lavdron islamin, po bo musliman, do shte ti ke qenë se bëp. Edhe ki dhe fjutë obligim të amendojsh këtë punë shumë. Edhe të kujdesesh shumë. Se në qëfar formë do cilësh. Edhe kjo është një detyrë e madhe që na e kemi para vetes. Dhe muslimanët e mëhershëm kanë dhënë shembull. Për shembull Indonezia, shteti pe shteteve më të mëdha muslimane, 250 milion, 220 milion apo 50 milion banor, ata janë bërë musliman për shkak të sjelljes së mirë që ka pasur një grumull i vogël i tregtarëve musliman që kanë shkuar atë vend. Shembulli. Që sot ata e gëzojnë islamin dhe inshallah kanë më gëzuar desa tash në më thonë kjo tokë. Edhe kene në Balkan, hyrje e parë e popullit Balkana, e popujve të Balkanit, në Islam ka qenë shkaku i takimit me tregtar musliman. Edhe kjo vazhdon. Sjellja e mirë e muslimanit do të me vazhduhe. Për me tregu se na jemi të drejtë. Jemi të drejtë ndaj gjithë kujt, edhe ndaj vetes tonë, edhe ndaj tjerëve. Si që kanë qenë të drejtë musliman të kalurën dhe të gjithve. Dhe pra një islamin të vende veç indimon të shëqëri. Nuk u pengon as pak. Nëse na, japim shembull praktik të muslimanit të devotshëm, të sjellshëm, të moralshëm, të kujdeshëm, për rreth kujin dhe kujrën. Duke i pas të gjitha parasysh, mendoj se do të japim një kontribut të mirë në përmisimin e fotografisë e muslimanve tek të tjerët, a ajo që është më e rëndësishme do të bëjmë shkak të udhëzimit të jo muslimanve në islam, dhe normalisht kjo është një fitore e madhe, që do më thonë është fitore me gjennet, se dikush kur që mëndohet me i fry, do më thonë asaj era se islamofobisë që fatkesisht për përhapët dita ditës, mundohet me nxjerë musliman, si të mos të në përshkje, se ka agent të hapun edhe agent të fshehur. Po edhe të na kështu, disa për politikanëve mundohen me nëndzirë neve muslimanëve se kemi agenda të dyfishta. Në u themi nësë kemi agenda të fshehura. Agenda të në publike. Edhe qëlimi jonë është publik. Në gjithë dhe më kemi të regu dhe kena me të regu. Qëlimi jonë është me hinë gjenet. Edhe qëlimi jonë është me i marë me vetë në gjenet këtë dynjonë nëse mujmi. Që kjo është qëlimi jonë? Së kemi në qëlim tjetër. Asa agenda të fshehur. Qëlimi jonë është me hinë gjenet, edhe me marrë me vetin në xhenet, si cilin që beson Allahun dhe Xhelal dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush do të marrë me neve bujnëm, kush nuk do? Spaku nesër mos të më thotë Musa se morët i me vetin. Jo, këtë dhe vë themi publikisht. Qëllimi jon është me shku në xhenet. Kush do të marrë me neve le të vjen. Kush nuk do, nuk kemi çka i bëjmë. Na dhimbet, përse do të flasim me të, do të komunikojmë me të, ama që kjo është qëllimi jon. Kështu që kush ka si qëllim nuk është i rrezikshëm. As i dëmshëm, as për rrethin, as për vendin ku jetojmë. Elusim Allahun dhe gjithë që ne e dijetë të dobishme dhe vepra të mirat, ne e fësielë dhe moral, ne bënd të kujdeshëm për momentin dhe kohën ku ne jetojmë dhe veprejmë. Elusim Allahun që të ne e për hejrë dhe bereqet në dunjohë në hiret. Zotë i është për lefët, i është për lefët dhe o gjallartë. E isha ta kala vazhdimisht në atakon në vendin dhe vepra të mirat, isha Allah të qarë. Edhe gjithë hoxhallarët që përbleft në xhennet ul firdaus. Edhe gjithë juve të njëjtën kohë të cilët keni dëgjuar. Fjalët dhe këshillat e Allahu xhalla xhelaluhu
Nuk ka dyshim se dini Allah subhanahu wa ta'ala nga të gjitha anët, nga të gjitha sferat është mirësi dhe në dobin e muslimanit. Na veç asaj se kemi nejtë nuk kemi qëndruar, kemi fitu këshilla të bukura dhe të arta që të vazhdojmë jetën tonë kur të jemi largë hoxhallarëve. Mirë po të njëjtën kohë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thot se Allahu azza wa jall një ekip të melajkeve të veçantë i urdhëron që të heqë në përsipërfaqën e tokës, që të takon si mexhlise ku përmendet emri Allah xhalla xjalaluhu, ku mësohet dini Allah subhanahu wa ta'ala, edhe rrethojnë atë me krahërat e tyre deri në qiell, edhe deri në fundin e dersit apo në përfundimin e mexhlisit, edhe kështu që shkojnë tek Allahu xhalla xjalaluhu. Veç asaj deri në përfundimin e këtij mexhlisi me lajkat lutën që Allah azza xjal na fal, na fal mëkatet. Dhe kur të shkojnë te Allahu xhalla xjalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala, s'ku që në hadithi njohur, i pitë se atakuat, apo, qka kërkojshin në robrit e mi në atë me gjlis, thojnë me lajket se ata e kërkojshin gjennetin, o zët i madh, për qka u frigojshin, thët ato mas shumëti, ato u frigojshin mas shumëti prej, gjehenemit, a ishin pa thët gjehenemin, ata thët nuk e kanë pa gjehenemin, mirë po e kanë lezu në fjallën tone, edhe fjalla e jote në zemra atyre, on është sigur që e shofin gjehenemin. Thot, po sigur të këshin pa, sigur të këshin pa, thot, do të frigojshin dhe ma shumë. Kështu që thot, Allahu Gjellë Gjellë hu thot, jep ju mijgje pra në fund, shkurtimisht, jep ju mijgje si ja u kum falë të gjithë me kafë dhe kaluara. Kjo mijgje prej Allahu Gjellë Gjellë hu. Thot, ja rap, thot, edhe disa njerëz, apo në njeri, thot, rreth ati me gjlisi nuk kish për qëllim. Me qëndru ati, mirë po kalimi i rastit, thot, o ule ati, thot, edhe ati, thot, falja. Me katët, dhe lusim Allahun xhalla xjalaluhu që Allahu prej këtij mëxhlisi mos të ngritmi vetëm se të na i falë me katët dhe të na i shton bereqetin dhe të na mëshiron në dunjë dhe ahiret.